Kështu duken sot stacionet autobuzave në kryeqytet nga reduktimi i autobuzave privat. Në një stacion në Hasanbek, nxënësit presin me orë për të shkuar në shkollë, teksa një qytetare na tregoi se është vënuar për në punë. Значи срамота жално за нас по старите и така и така, али за децава страшно. Страшно за иднинава наша. Погледни ја младинава, погледни ги, снимај ги нив, натака снимај. Гледај што е. Кога ќе отидат они у школа? Срамота. Ја работам во школа. Овие се мои деца тука сидат. Страшно, немам коментари, не знам што да кажам. Вопшто не се редовни преку еден. Ka shtu imalo dva autobusa, cega eden, i ke se qeka poveke normalno. Qarkullimi autobusave privat më orar të reduktuar ka filluar prej dje dhe do të vazhdoj derisa të zgjidhet problemi i rritjes së tarifës për kilometer, na tha transportuesi privat Hysen Halili. A i tregon se me çmimin që është përcaktuar para 8 viteve, me të njëjtën kanë funksionuar deri tani, të cilat janë paguar 68 denar në kilometer, dërsa kërkoj 134 denar. Faktikisht vjen puna që ne duhet të shtojmë pare e jo të fitojmë pare. A di se gjithë kush për shembull në botë që punon që të fitoj. Për atë shkak, në kena punu, në konsultu ka pos bisedime, takime me ato të qytetit të Shkupit për këtë problem. Dhe më në fund do arrit që para kësaj seanse që pat këshilli qytetit Shkupit dje, të vim të rjajo që këshiltarja zonja Makfirja Jiseni të jep propozim iniciativ për ndryshimin e çmimit. Ajo e ka drezu ditën e hanë të kryetari i këshillit të qytetit të Shkupit, Trajko Slavevski, dhe të kryetarja e qytetit të Shkupit, zonja Daniela Arsovska. Daniela Arsovska ka dhënë mendim pozitiv për këtë qështje, se ka qenë njoftu me edhe ma herët kjo për të, mire mo të kryetari i këshillit të qytetit të Shkupit nuk e ka vënë në rend të ditës këtë pikë për çështën tonë. Një transportues tjetër privat, Branislav Mitevski, thosë se duhet të presi një muaj për seancën e ardhshme, ndërsa shoferët nuk mund të funksionojnë me pagesën e njëjtë, teksa shton se pa u zgjidhur problemi nuk do të vozisin me orar të plot. Ne funksionojmë zato cenata što nije od početok kako se formira ovaj sistem na naplata, cenata nije ostanula ista. Do den deneska ne je pokačena 8 godini, 9. I nemame redovna isplata. Nga qyteti i Shkupit thonë se qytetarët e Shkupit dhe transportuesit privat prej vitesh janë peng i dilentatizmit e politik të vëmërot të pëmënes. Përkatësisht, për seancën e djeshme të këshillit të qytetit të Shkupit, transportuesit privat i dërguan kryetarit të këshillit Trajko Slavevski kërkes për rritje të çmimit të shërbimeve. Slavevski nuk pranoj që këtë kërkes ta shqyrtoj para këshiltarave, e kjo është arsyeja e revoltës së sotme të transportuesve privat. Transportuesit privat kërkojnë seancë të jashtëzakonshme të këshillit të qytetit të Shkupit për ta shqyrtuar kërkesën e tyre, sepse seanca e rregullt do të jetë pas 21 tetorit.